Unë jam takuar dhe takohem me Zotin Basha, e kam thënë me 10 herë, nuk bëj pjesë në atë kategori individësh që dikush është lart, tentojnë të qëndrojnë sa më afër, që dalin televizor dhe duken të rëndësishëm, ndërsa ku dikush nuk është më atje lart, i kthejnë shpinën dhe bëjnë sikur nuk e njoh. Kjo nuk ka për ndodhur kur. Okay, kur, e kuptova. Se nëse e bëj këtë me Zotin Basha, imagjino çfarë do bëja me Erlën dhe me qytetarët e tjerë të këtij vendi. Pra, nëse unë e bëj këtë me një bashkëpunëtor, imagjinojnë çfarë do t'i bëja qytetarëve. Pra, kur kisha nevojë për ta, do shkoj edhe t'i qëndroja nga mbrapa, në moment që unë nuk do kisha nevojë, do i ktheja kurrizin, se kjo është karakteriale. Dhe nuk mund ta ndryshoj këtë qasje unë, meqenëse tani Zoti Basha nuk është në krye të partisë. E ndryshoi, ama Zoti Basha vetë ndryshoi këtë qasje karakteriale. Se ku kishte nevojë për Sali Berishën që e mbajti në asaj teme. Po kur kishte nevojë për Sali Berishën? Kur kishte nevojë për Sali Berishën? I qëndronte dhe i shkonte në zyrë çdo ditë pothuajse. Kur bëhet fjalë për ngrata amerikanët, e hodhi. Kur bëhet fjalë, jo nuk e hodhi. Tentoi ta largojë. Po s'ka rëndësi. Kur bëhet fjalë për politikë, kur bëhet fjalë për politikë, për të marrë vendime, nuk e them për herë të parë, Zoti Basha s'ka ndërhyrë ka qenë kryetar partie, jo më të më ndërhyrë tani. Çdo vendim dhe çdo qëndrim i imi politik është qëndrim që Gazmend Bardhi beson. Dhe çfarë kam bërë gjatë gjithë kësaj periudhe, kanë qenë çështje që unë i kam besuar dhe do vazhdoj të luftoj pavarësisht cili do të jetë mendimi i Zotit Basha apo kujdo tjetri në Partinë Demokratike. Okej, okay, tani te kaluam orën, unë shpresoj shumë për te gjithë shkaje që të paktën këto bisedime të mbyllen. Uroj shumë edhe unë. Të mbyllen ashtu siç duam për të mirën e opozitës, edhe pse jemi skeptik, ka shumë që janë skeptik në sinqeritetin. Unë uroj që së bashku me Zotin Paloka ti zgënjejmë pozitivisht skeptikët. Okej, le ta mbyllim me këtë mesazh. Zoti Bardhi, ju faleminderit shumë për ftesën dhe për mundësinë.